por më lërë të marrë qik meritën e të qënurit i vetmi këtu që kam thënë për Silvinjon, që për te analizës taktike dhe të vlerave që ky ka si trajner, për unë qa shof me seansën e parë nga ana njerëzore, ky njeri ka shumë vlera. Dhe pikërisht, është pikërisht ky aspekt që ka bë diferencën, kam përshtypjen, dhe në këto dy ndeshje, edhe një nga meritat këtu... Qa, kur thea aspekt njerëzor, ku i kështë, përse kështë ja, parasysh të kanimë, që të bindi është... Trullosa, se për atmosfera që ka... Antropologën më të këtu, nga i pres të dëjgjë, po antropologi, po ti... Dakord, unë ta kam shpjeguar shumë qarë këtë, për te analizës antropologike, me që do fjallë të mdhaja ti, ta thash, me analizën e subkonsciencës, e inteligjentës së padukshme, mund t'i thash çeri ta gjej bile fjalë për fjalë. Po, çfarë thënë? Kuptoj që ky është një njeri me shumë vlera dhe instinkti im nuk më ka gabuar. Dhe realisht, unë e di ku e kuptoj vlerat e atij që thotë dhe Ilvi që është një atmosferë vërtet e veçantë. Në momentin kur ai gëzon, ai përqafon më së pari lojtarët e stolit. Edhe kur përfundon ndeshja, të parët që ai përqafon janë ata që s'kan luajtur. Pastaj ke të tjerët që kanë luajtur. Vle, ëh, ai ka intuitin e tij. Detajet bëjnë diferencë. Çdo mashku ka intuitin e vet. Ajo, për mendimin tim, ajo tregon që ne këtu vuajm, si më thon, shpirtërisht, ata vuajnë atje, pra të gjithë jemi një skuadër. Nga ana teknike. Ai mit, ai më fal. Do bëj. Ai lojtari stoi dhe për javë do ta shtyj pari, kështu që mos u merrni shumë me këtë pjesë, kupton që ta. Jo, jo, dakord. 20 sekonda ta thymi çik më sa do të kemi. Ata mbaroi çik këtë arsyetimin. Nga ana teknike. Nuk e di ju, o nuk doni ta thoni, o bëni sikur se thoni. Që? Bajrami me Edi Rejan i kishte minutat e numruara. Se për mua lojtari kyç i kësaj kombëtarie, këto dy ndeshje është pikërisht nderim Bajrami. Po. Kush i kishte me Rejan? I kishte Aslani. As më tepër që ai kishte. Aslani luante fare. As më tepër. Bajrami ka një bë lojtar kyç. Dëgjoj ai. Bashkë kjo është janë këto rrit e mira që thashun, që po thënë rrit. Ta ke shumë të drejtë. As më tepër që ai kishte Aslani fiston më pak. A më mund ta mbaroj çik, ju lutem, pak. Po më shpejt. Po prit Allah se të gjithë flasin me qetësi, nuk të lë dhe. Po ku ka qitë ja shpejt, ha çfarë thua? Okej, marr këtu të bësh vetëm gofën, se jo ai. Tani e tretë. Me çemi ke intuita, ndal vetëm sekond. Armela, çaj duhet të patë kur zbritë shkallët. Shisë. Njëri pozitiv. Themi të seriozitetit. Terdi, terdi. Që do thotë kjo njëri pozitiv? Me arin të koka. Qa shë e bluza që ke njerë ti? Në treko që që? Një kam arin surprisa. Qa shë? Fanela komtarës. 28. 28, që në numri 28? Apo 28 vjetë? Jo, është numri ditët e të linjës time. Kështë e ka dhuruar? Një miki jemi lojtare komtarës. Miki jo, lojtare komtarës? Si që e të kjo? Ta mbaj për vetë. Gërë më në parë, më shtë vetëm. Êshtë nga grupi i të vjetërve apo i të rive? I të rive.